në surime festa e dëshmorve, më lejoni që namën të veteranëve të luftës të përshëndes gjithve, në mënyrë të veçantë familjarët e dëshmorve, bashkëluftarët e mi, veteranë invalid, musafirët nga Vitia, në krye me gjëvat bislimin, strukturat komunale, policinë e Kosovës dhe gjithë pranishmit. Ashtë nërë shumë e madhe që namën të luftarëve të përshëndes popullin i cili me sakrificë shumë të madhe ka ardhur deri në këto ditë të sotme. Populli shqiptar historikisht ka bërë lufta, ndërsa gjenerata e UÇK-s, gjenerata e Republikës së Adem Jasharit, ka qenë gjenerat me fat, të ngjajshëm janë edhe dëshmorët e mushtishit apo dajallarët e mi, dhe gjithë dëshmorët e kombit janë gjenerat me fat për arsye se popullin ton e kanë përzime me botën e qytetërume. Këta fëmijë që po luajnë shëndetshëm kësajte dhe gjithandaj Kosovës janë të lirë për arsye se vendi jonë e ka çmimin e gjakut dhe kanë ardhmërinë të ndritur. Mund të ketë shqetësime të kopaskohshme, por azemi, gazmendi dhe baftiu bashkë me dëshmorët e tjerë e kanë bënë vendin me pronar dhe UÇK-ja është pronar e vendit tonë. Edhe Tirana, edhe Shkupi, edhe Prishtina, shumë vllaznisht e kanë bërë luftën, edhe rruga e kombit, edhe perspektiva Prishtinës janë kontribut i Adem Jasharit dhe gjithë dëshmorëve të kombit. Pa dyshim se ardhmëria jonë është më e mira në Evropë, ndërsa punët e Oleksit e thashë edhe me një vend djecë ose e grave të këqija nuk në frikon. Absolut, e kanë për tup të vetin, ndërsa ne veteranët jemi kujdestarë, na obligon gjaku i këtyre dëshmorëve dhe gjithë tjerëve që t'i mbrojmë vlerat e luftës në çfarëdo forme dhe rrethona që e lyp. Të gjithë jemi të vetëdijshëm se lufta për atë dhe dashnia për nanën nuk guxon më harxhu dhe për jetë të jetës ne do t'i respektojmë dhe do t'i nderojmë dëshmorët dhe luftarët e lirisë. Ju falenderoj gjithëve.